Presidenti e Kosovës Atifete Jahjaga ka shpallur të dielën ditë zi në Kosovë në ndërim të 129 viktimave të sulmeve terroriste në Paris dhe në solidarizim me popullin francez. Në vendim të presidentes Atifete Jahjaga, flamuri shtetëror ulën në gjysmë shtiz në të gjitha objektet shtetërore të Republikës së Kosovës brenda dhe jashtë vendit. Mbrëmjen e së premtes, nga disa sulme terroriste në Paris humbën jetën 129 persona, ndërsa rreth 350 të tjerë mbetën në plagosur, ku 99 prej tyre janë në gjendje të rëndë shëndetësore. Sulmi përgjakshëm terrorist në Paris është dënuar nga vendet e mbarë botës, duke shprehur mbështetje për popullin francez. Ky është sulmi i dytë brenda një viti pas atij në revistën satirike Charlie Hebdo në Paris.